Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i është përgjigjur deklaratës së ministrit serb Aleksandar Vulin, i cili akuzoi Shqipërinë e Kosovën se po lëvizin drejt projektit të Shqipërisë së Madhe. Rama shprehet se ka një të vërtetë të thjeshtë që nuk do të mund të ndryshohej, ajo që ushtria serbe pushtoi Kosovën dhe jo e kundërta. A i tha se Serbia nuk mund të hapë gojën se sa ka avancuar Shqipëria në marrëdhënie me Kosovën mbi hapjen e kufive të përbashkët, që është dhe një prej kushteve të mini Shengenit Ballkanik. A i më tej ka thënë se është i neveritur nga deklaratat e Vulinit. Unë jam neveritur kur kam kuptuar që deklarata e ti nuk ishte meme. Nuk ka mundësi që një antar të bëjë një deklaratë të tilë. Në vitin 2020 të jetë një gojë kaqë shturur dhe një mendje kaqë erët. Ka vetëm një të mirë kjo, që ekstremistet shqiptarë në Prishtinë më akuzojnë që po punoj për Serbinë e Madhe, ndërsa serbet anasjelltas, tha Rama. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, tha se Kosova do ta kishte liberalizimin e vizave, nëse Parlamenti Evropian do ta thoshte fjalën e fundit për këtë çështje. Von Kramon i është përgjigjur një postimi në rrjetin social Twitter të bërë nga faqja Kostada, ku thuhet se vetëm kosovarët nuk janë të lirë të lëvizin pa viza në Evropë. Njerëz, unë jam e vetëdijshme për këtë fakt. Fatkeqësisht nuk varet nga unë që të vendos për këtë. Më besoni, nëse ne në Parlamentin Evropian do ta kishim fjalën e fundit, Kosova do të kishte të njëjtat mundësi udhëtimi si të gjitha shtetet e tjera evropiane. Por është presidenti i Këshillit Evropian ai që e merr vendimin, ka shkruar von Kramon në Twitter. Dialogu Kosovë-Serbi në Bruxelles mund të bllokohet për shkak të dallimeve për çështjen e themelimit të asociacionit të komunave serbe në Kosovë. Insistimi i palës serbe që për këtë temë të diskutohet tash e refuzimi kategorik i kryeministrit Hoti për shihet si arsye se do të zvaritet procesi i dialogut. Nga koalicioni qeverisës insistojnë se nuk do të ketë kompetenca ekzekutive për asociacionin, ndërsa në VV nuk u besojnë deklaratave të tilla. Por nësë një rëthon nuk duhet jetë një statut dhe një asociacion i cili jep kompetenca ekzekutive dhe kryon pushtetin e tretë në Kosovë. Kjo nuk mund të pranohet nga pala jonë, si kur edhe të mos në një asë një herë Serbia. Kjo nuk do duhet edhe shimet natyres të sovranitetit dhe integritetit të vendit, ne nuk pranohem, nuk duhet të pranohem. Nësë një rëthon edhe po e them edhe njëherë edhe me çmimin që mund të stërzgjatet kjo njohje nga ana e Serbisë. Është projekt i rrezikshëm sepse Bosnjë zonë Kosovën e krijon një mini shtet për brenda Republikës së Kosovës dhe natyrisht që kjo është goditje e madhe për sovranitetin dhe integritetin territorial. Tash ne jemi shumë, si më thënë, të lumtur që takimet në Bruxelles fillimisht, domethënë, janë shtyrë sepse jemi të bindur që pavarësisht deklaratave të Hotit që i njëjti nuk do ta shtrojë në tavolinë qërqen e asociacionit apo zë etnicës, ky bën të kundërt në asaj çfarë thotë. Pavarësisht dështimeve për miratimin e ligjit për rimëkëmbje ekonomike nga kuvendi i Kosovës, deputeti i AAK-s Rasim Selmanaj ka thënë se koalicioni i qeverisës me lidhjen demokratike të Kosovës është stabil. Sipas tij, së shpejti ligji për rimëkëmbje ekonomike do të jetë në një seancë jashtëzakonshme të kuvendit. Që qeveria e Kosovës ka shumë sfida përpara, mirë po koalicioni vazhdon me qenë stabil edhe me kry përgjësit e veta. Po kjo pëndohë në munges të votave, mjaftushme, për faktin se edhe PDK dhe vetë vendvose nuk po e përkrajnë, kështu që në mbetet neve si koalicion me u mobilizua dhe në një sans të jarëzakonshme me votu këtë pak. Është drejtë e PDK-s që me pas kërkesa dhe iniciativa, domthonë si parti politike dhe si grup parlamentar, por me gjitha të pakon të cilën e ka sjell qeveria, duhet me kalu në kuvend. E vënimi i miratimit të projekt ligjit për rrimëkëmbje ekonomike rrezikon që vendin ta shpjerë në një kolaps ekonomik. Kështu ka thënë kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Berat Rukiqi. Sipas tij, dëmet që mund të shkaktohen nga vonesa e miratimit të këtij projekt ligji, siç janë mbyllja e bizneseve apo humbja e vendeve të punës, do të jenë të pariparueshme. Që po vënohet me kriza po fillohet. Edhe pastaj sa më shumë që fillohet, është shumë vështirë me u rikuperu. Pastaj disa dëme janë të pariparueshme.
Nëse vim situatë më mbyll mira biznese dhe me humbi mira vende pune, ato pastaj nuk i rregullon asnjë ligj, nuk i rregullon asnjë përkrahje financiare. Ne jemi në fazë shumë delikate, edhe e cila çdo ditë po bëhet më e vështirë. Unë po shoh shumë pak vullnet të partive politike, pavarësisht nga opozita në opozitë, që këtë çështje ta trajtojnë me seriozitet. Ajo që unë përshë, dhe më thonë, të skena politika është dështimi me lexu situatën. Shumica ndoshta prej tyre nisën prej një pozicioni komod që e kanë. Një pjesë mirë të skenës politike, mirëqenja lidhet me vendin e tyre të punës që e kanë, edhe me mirëqenjen e administratës publike, aty ku i kanë punësu militante vet, apo aty ku i kanë të punësu tafërmit e vet. Dhe përderisa ata nuk janë të ndikuar nga kriza, për këtë pjesë, do më thonë, të madhe të skenës politike, pa dalim, pozit dhe opozit, nuk ka alarm. Ministri Punës dhe Mirëqenjes Sociale Skënderi Qica ka thënë se arsyeja pse Nisma nuk e ka votuar kornizën afatmesme të vitit 2021-2023 është mos përfshirja nismave ligjore të ministrisë në këtë dokument. Reforma pensionale, ligji për pushimin e leonis dhe ligji punës janë vetëm disa nga çështjet që Ministria e Punës i ka adresuar e të cilat nuk janë përfshirë në kornizën afatmesme të shpenzimeve. Unë personalisht, bashkërisht edhe me kolegët e mi në qeverinë e Kosovës, nga radhë të nismes, përfshirë zëvendës kryeministrën dhe ministrin e tregtisë, nuk e kemi votuar kornizën afatmesme të shpenzimeve për faktin sepse në këtë kornizë, në këtë dokument, i cili është dokumenti kryesor, sa i përket planifikimeve buxhetore, nuk janë paraqitur nismat ligjore të cilat janë të miratuara fillimisht në agjendën legislative të qeverisë. Bëhet fjalë për reformën pensionale, bëhet fjalë për ligjin për pushimin e leonisë, ligjin e punës dhe çështje të tjera të cilat ne kemi iniciuar në kuadër të agjendës legislative. Sipas tij, këto nisma ligjore kanë për qëllim përmirësimin e jetesës së qytetarëve. Ne jemi duke biseduar në vazhdimësi edhe me kryeministrin edhe me aktorë tjerë brenda qeverisë për të gjetë një zgjidhje sa i përket këtyre nismave ligjore, sepse këto nisma ligjore të cilat janë iniciuar nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale janë me qëllim përmirësimit të cilësisë të jetës së qytetarëve tanë dhe mirëqenies së tyre. Dhe dua të besoj dhe besoj fuqishëm që në vazhdim ne do të arrijmë që të gjejmë një zgjidhje sa i përket shtyrjes përpara të këtyre nismave ligjore. Ministri Reçica ka folur edhe për dyfishimin e skemës së asistencës sociale, e cila është miratuar me propozimin e tij, për çka thotë se po i kushtojnë rëndësi të madhe kësaj kategorie. Rajoni i Pejës është përfshirë sot nga rreshje të mëdha të shiut. Shiu ka filluar të bjerë para ditën e sotme dhe për pasojnë në disa vendbanime me njerë është vështirësuar qarkullimi. Pamjet në vijim janë pranë mulirit të Haxhi Zekës në qytet në lagjën Rokaqjeli, ku uji ka depërtuar edhe brenda në ndërtesat e solidaritetit. Të ndërruar shikues të edicion të lajmeve, vazhdojmë me informacionet të tjera. COVID-19 po vazhdojnë të marë jetë në Kosovë. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, gjatë 24 orëve të fundit, 3 pacient kanë vdekur si pasoj e kësaj pandemie. Numri i totali të vdekurve në vendin ton ka arritur në 630. Sipas IKSHPK-s, 1.341 raste aktive me COVID-19 janë në tërë Kosovën. Deri më tani nga rreth 70.000 persona janë testuar për virus, pozitiv kanë dalë 15.758
persona, ndërsa janë shëruar 13.787 persona. Numri i rasteve ka vazhduar të bjerë në dy javët e fundit, por zyrtarët e institucioneve shëndetësore kanë apeluar për kujdes të shtuar, sidomos tash kur kemi hyrë në stinën e vjeshtës. Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe Zbashku kanë kërkuar nga qeveria që të mundësoj angazhimin e 1000 mësimdhënësve me pagesë për vitin e ri shkollor. Madje, Sindikata e Bashkuar e Arsimit kishte kërkuar që të zëvendësohen dhe të sigurohen mjetë shtesë për mësimdhënësit në gjendje të rëndë shëndetësore. Kryetari i Zbashkut Rahman Jasharaj ka thënë se ka hezitim nga drejtoritë komunale të Arsimit për të realizuar vendimin e Ministrisë së Arsimit. Jemi pak të shqetësuar nga se informacionet tona flasin se drejtoritë arsimore disi po hezitojnë të realizojnë vendimin e Ministrisë së Arsimit, një vendim që ishte edhe me angazhimin ton, që të sigurohen mjete spakut për këtë vit shkollor, për një numër që kemi konsideruar dikun 300 të smurën me kancer dhe smundje tjera. Ka informacionet tona flasin se në disa drejtoritë arsimore ka hezitime që këtyre njerëzve të ju thonë që të pushojnë gjatë këti viti shkollor dhe ata do t'jenë sepse mashi ka siguru mjete për pagat e tyre dhe të angazhojnë, po them, kuadrët e reja. E pa ashtu nuk është shpjeguar mirë dhe ende nuk e kem gjendjen shumë reale qëfar me ato norma që i ka siguruar qeveria dhe mashi. Ato norma janë siguruar krykput për mësimdhënësit që preken me Covid për të zëvendësuar. Ne do t'a përcjellim me kujdes, po presim si pëndodhë fillimi i tetorit, pasi që kemi edhe fillimin e vitit të ri akademik, pastaj bashkarisht me ministrin besoj do të kemi takime të cilat i kemi të vazhdueshme, do ta bëjmë një analizë sa po realizohet marrëveshja për mësimdhënësit e semur dhe për ato mbi normat, dhe nëse jo, atër ne do të reagojmë publikisht dhe do të kërkojmë nga Ministri i Arsimit që ato mjete tua kërkoj DKO-ve që t'i kthejnë, sepse ato mjete qeveria i ka ndarë për këto dy qëllime, pra për eventualisht kushtohen normat, dhe ajo që është humana dhe ju kemi gëzuar shumë, që kolegët tanë të smurën, të mirën në smundjen e tyre, dhe është zoti që të shërohen, për që të mos jenë aktiv në këtë vit shkollor, por të marrin pagën e plotë. Pandemia e ka rënduar dhe motej gjendje në të mbjetuarve të dhunës seksuale. Kështu ka thënë drejtoresha Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës Feride Rushiti, e cila thotë se kjo vëre dukshëm me rënjën e numrit të rasteve të cilët kanë aplikuar për njohjen e statusit. Komisioni për verifikim deri më tani ka pranuar vetëm 130 aplikacione, derisa numri i përgjithshëm i aplikacioneve ka arritur në 1322. Nga qena kosovare për rehabilitim për i 2018 deri më tani e ndërzurat 321 raste, për tyre 220 raste veç përfitojnë penzion, ndërsa këtë vit janë 38 raste që kanë apliku, edhe janë raste të më dhënë rrëth në pritje për shqytimin 68 raste të cilat janë duke ju plësuar dokumentet apo intervista me gojë si që përpërnë komisioni. Të ndëruar shikues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe informacionet më treja, sigurisht dhe takojemi në edicionin e orës 15:00. Ne juftojmë edhe më tutje, vazhdojnë të qëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës. Nga unë dhe ekipi realizuesi këti edicionit të lajmeve, ju falenderoj për vëmendje. Mirupafshim.